Acta acuză negritul nga Procuroria Speciale e Kosovës ndajt pandehurve Adhegashit, Frashër, Krasniqit, Egzon Halitit dhe Adea Batushës, si që thuhet për kryerjen e veprës penale të terrorizmit. Sekretari organizativ i Lëvizjes Vetëvendosje Dardan Molliçaj e quajti të porositur. Tha se prokurori Abdurrahim Islami është duke punuar jashtëligjshëm. Prokuror i cili ka ngrit akuzë ndaj aktivistëve i ka bërë hetimet si pas këti instituti, si pas ligjeve të Kosovës, edhe do të keni, është jashtë ligjshëm në prokurorinë speciale. Ministrja e Drejtësisë nuk ka qasje dhe nuk duhet këtë qasje në proceset gjyqësore, sepse këtu pushtetet janë të ndara. Dhe fakti që ngritjen e akt akuzës e paralajmëron Ministrja e Drejtësisë, e konfirmon edhe një herë që edhe akt akuza, edhe hetimet, edhe arrestimi ka qenë i porositur dhe i montuar politikisht. Si pas Molliçajt edhe pas 4 muajsh hetimesh, Prokuroria s'ka mundur të japë dëshmi të nevojshme për këtë rast dhe se Prokuroria ka refuzuar të pranoj dëshmit e tyre për alibit e aktivistëve në natën e sulmit ndaj kuvendit. Fshehja e provave shfajsuse është shkelje e kodit të procedurës penale. Qa ka bo kjo? Ja ka marë shenjat e registrishve aktivistave tonë, e ka marë mosrën e ADN-s, në gjyrën e zërit, dhe i ka krahasu me ato cilat ky pretendon që janë, dhe fakti që si jenë përputh, pra as shenjat e regjistreve, as ADN-ja, mostrat e ADN-s, dhe as ngjyra e zërit, nuk i ka futur fare në akuzë, për shkak se ato janë prova shfaqësuese. Në akuzën e ngritur ndaj aktivistëve të vetëvendosjes, ndër të tjera thuhet se të pandehurit kanë vepruar si grup i organizuar me qëllim që të shkaktojnë frikësimin e popullsisë dhe shkaktimin e ndjenjes së pasigurisë për qytetarët dhe institucionet e Republikës së Kosovës. Në këtë rast, Petrit Ademi është liruar nga akuzat për shkak të mungesës së provave, ndërsa hetimet kanë pushuar për të ndjerin Astrid Deharin, i cili ka vdekur më 5 nëntor në burgun e Prizrenit. Sulmi ndaj kuvendit ka ndodhur më 4 gusht të këtij viti.